Koalicioni për Kosovë të re, në ditën e 8 të fushatës parazgjedhore, u ka premtuar pensionistëve të Kosovës se nëse fiton mandatin e ardhshëm 4-veqar, do t'ju kthejë paratë e privatizimit dhe se një pjesë e madhe tyre do të shkojë në krijimin e kushteve më të mira për pensionistët. Lideria Kyrës, Begjet Pacolli, tha se në të ardhmen pensionistët do të kenë lehtësira edhe në shëndetësi, ku do të mësoj atyre që deri në 100 euro të marrin barna falas. E gjithë kjo, sipas Pacollit, nëpërmjet bashkëpunimit publiko-privat me firmat private shëndetësore. Po ju premtoj asgjë, por ju e dini mirë se shka më pëlqej më shumë ti profesor, na kemi bisedu disa herë, që ato aparat privatizimit që janë dikon dhe nuk shërbejnë tani për ekonominë e Kosovës, ato aparat, një pjesë e madhe është e juja dhe askush nuk mundet të të mendoj ndryshe. Dhe ato do të kthehen normalisht me bas një punë shumë madhe që ne në Kosovë do të bëjmë dhe duhet të bisedojmë me gjithë ta palet, me fshitan dhe të bëjmë të mundshme që ato para të kthehen këtu, por ato do të shkojnë një pjesë madhe, do të shkojnë krijimin e kushteve më të mira për veteranët dhe pensionistët tanë. Kryetari i Partisë së Pensionistëve të Kosovës, Sahid Ragaj, duke folur për situatën e mjerueshme në të cilën gjendet pensionistët, ka ftuar të gjithë pensionistët që masovikisht të dalin dhe të votojnë me datën 12 dhjetor, me qëllim që të bëjnë ndryshime rrënjësore në përmirësimin e kushteve të pensionistëve. Ky është rast historik, se është rast i fundit që me votat tona, a ne jemi shumë, jemi 174.000, mund të bëjmë ndryshime rëndësore, jo vetëm për pensionistët, por për tërë popullin e Kosovës. Prandaj edhe një herë po apeloj tek pensionistët. Zojni prej gjumi, i kemë edhe 3-4 ditë, 12 ditë orë jashtë shumë ofër, dilni masovikisht edhe votoni për koalicionin me numër 31, votoni edhe për antarët e juve pensionistëve për numërit 52 deri në 59. Nëse ju dilni, të votoni gjithë, të jeni të bindur se pensionistët të Kosovës do të rritën pensionet. Do të kene dhe shumë beneficione tjera të cilët nuk i kanë. Premtimet për një të ardhme më të mirë për pensionistët e Kosovës, si në gjendjen ekonomike ashtu edhe atë shëndetësore, u premtuan edhe Muhammed Mustafa, Ferida Gani dhe nënkryetarja Kyrës Ibrahim Gashi.